dhe ata që e bëjnë luftën, sigurisht lufta në Ukrainë përfundimi i saj do të lidhet shumë edhe me zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po. Këto si keni parë zoti Abazi këto stërvitjet bërthamore taktike me Kinzhal dhe me raketat Kinzhal dhe në Moskaboj Iskander në rajonet jugore të Rusisë afër Ukrainës. Ti jemi të vetëdijshëm se u dha dhe një lajm e kupton për një goditje që dronët Ukrainas kanë vënë në fokus në si thua në koordinata objektet të paralajmërimit të bërthamor të Rusisë. Do të thotë që këtu po kalohet një vije kuqe, po shkelet një dhe po trazohet, po do të thonë po goditet një sistem që ata e kanë të shenjtë për veten e tyre, por që paraqet dhe një rrezik ekstrem. Pra, ky veprim ka shqetësuar dhe ekspertët në perëndim, ekspertët e NATO-s, sepse nuk është aq e thjeshtë, e kupton. Kjo është arsyeja që shumë nga vendet anëtare të NATO-s, përkundër doktrinës Macron, nuk janë dakord që armatimet e tyre që i kanë dhënë Ukrainës të përdoren në territorin rus. Por ideja është që të përdoren për të mbrojtur territoret e shtetit të Ukrainës. Jo më larkë se dy ditë për para edhe kryeministria, do më thënë, e Italisë, Meloni, e deklaroj hapur që armatimet që janë quar nga Italia në Ukrajinë nuk mund të lejojnë që të përdoren teritorin rusë. Kundër këti veprimi ka dalë edhe politika dhe qëndrimit dhe departamenti shtetit Amerikan. Janë pak më dorlëshuar në këtë pikpamje më tolerant anglezët, por prap janë të gabuar. Sepse doktrina Macron është nxituar. Nuk mundet që një Evropë që ka 80 vjetë, që ka harruar luftën, që nuk ka një ushtri të vetën, që nuk ka një sistem raketor të mbrojtjes unike të vetën për balë në rrezikut rus, nuk mundet që këto gjëra, këto sisteme, këto kupton në parashikimet i bëjt duke ungutur, duke vrapuar, sepse në zhvillimet ushtarake, pavarësisht forcave të armatosur apo teknologjisë, ka disa parime, ka disa rregulla që sasia e tyre, prezenca e tyre, organizimi i tyre, ngritja në shkallë, si prore e tyre, bëhet shkallë, nuk mund të bëhet njërshi. Qartë.